Përmeti 26 nëntorit, shkaktoi dëme të jashtëzakonshme materiale në Durrës dhe krainat përreth tij. Ishmi ka 278 shtëpi të dëmtuara rënë, ndërsa banorët ende janë të traumatizuar nga pasiguria dhe varfëria. Në oborin e çdo shtëpie të thyer nga tërmeti është ngritur nga një çadër për të jetuar familjarët, shumica pa punë dhe me probleme të shumta shëndetësore. Sabaile jeton prej 6 muajsh në një çadër me vllajën e paralizuar në oborin e shtëpisë shkatruar nga tërmeti. Atyre u duhet të mbijetojnë pa punë dhe me një çantë ilaçe për të bler çdo muaj. Vllai mot e kam paralizuar, s'kuaj shikni vet. Prandaj ju lutem, do na nini moni, ku i shpoj që të hymet sa gati mrena. Çfarë themon? Ja shikni vet gjendje. Unë jam pa punë. A ti bëj zmet aty apo ti jetoj të hajm vetën time? Po për shpinë është bërë gjërë që nga tërmeti deri tash ti? Jo, ka nërë, ka në pa, ka dalë emri, do të shemat, se di. A jetohet në qadrë me invalid, së kërë shifë në vetë, me isolina, me zemë, me tension, me gjitha, ja shifë në kërë. Në familjen tjetër, Naimeja me tre vajza sa po ka humbur dhe bashortin prej trombozës disa ditë më parë. Bashkia jep kësaj familje me një vajzë studente, një tjetër maturante dhe tjetra në klasë të nëndë, një ndihmë ujore prej $40. Ato kanë marrë ndihma të tjera si paketa ushqimore dhe shtretër, por këto janë shumë pak për nevojat e tyre. Tu na kanë qejtë mes menet mrena, pa banueshme. Pa banueshme, ana dhoma tja ça, thaknë një çanë tjetër. Paqet e murit janë shkëput gjithë këtu. Po, janë shkëput dhe komplet. Në pasmuri nim 40.000 lekë. Në me që të jetojmë, 40.000 lekë. Edhe në një tjetër familje, shtëpia është e rënuar, të gjithë jetojnë në çadrën e ngritur në oborë. Hameja jeton në tend bashkë me nënën 90 vjeçare, burin dhe djalin e papunë. Ja, ka da kondite, da ilaçet, da... Ti të shi vazhdo të jesh në çadër. Shpia është rënuar nga daljesh për dënimit komplet. Pra të duhet dhe kondinjeri, të duhet dhe përkaje për plakën, edhe burin e ke pa punë, qonin pa punë, vetë pa pension, pa asgjë. Vetë s'mund me ilaçe. Shoqata Ishmi u ngrit më një herë pas tërmetit për të ndihmuar familjet në nevojë. Nisma ishte fillimisht për të mbrojtur dhe zhvilluar pasuritë historike dhe arkeologjike të zonës, por tërmeti ja ktheu vëmendjen veprimtarve tek varfëria dhe hallet e përditshme të banorëve. Fatkeqësitë e natyrës apo të Zotit që na përplasi tërmeti dhe pandemia i shtung të hallet tona dhe për momentin jemi gjin pranë këtyre familjeve. Me kontenier, me veshmathje, me ushqime. Dhe që është kryesorja, ne kemi synu që çdo gjë e jona të shkojë tek njeriu në nevojë. Tek ato familje që realisht i ka dëmtuar tërmeti, ose në historinë e tyre kanë pas mjaft vështirësi ekonomike në një pjesë të tyre. Kryqëkuq shqiptar ka shpërndar mbi 1500 pako ushqimore më herë pas tërmetit në këtë zonë, ndërsa tani sapo ka shpërndar ndihma në tohola nga 100 deri në $500 për 1100 familje më shumë të dëmtuara nga tërmeti. Kjo është vetëm faza e parë sepse organizata ka përgatitur dhe dy fazat e tjera me ndihma në tohola për të qëndruar pranë më nevojtarve për 3 muaj. Kjo ndihmë konsiston në ose më mirë themi, do të gjej shtrirje, të paktën sipas planifikimit deri tanishëm, 3 muaj, që do të thotë që mbas kësaj shpërndarje, ne do të realizojmë edhe dy shpërndarje të tjera, në mënyrë që të vim sa do pak në ndihmë familjeve të dëmtuara. Në rrethin e Durrësit, ndihmën në tohola po e përfitojnë 329 familje dhe këto çeqe, kryqe kuq po adërzon zonjave të shtëpisë, por këto janë vetëm një pikë ujë në shkretirën e halleve të shumta që kanë fshatrat e Ishmit, që ishin të varfër para tërmetit, mbetën pa shtëpi nga tërmeti dhe akoma më të shkreta për shkak të papunësisë dhe izolimit të pandemisë. Për Zërin e Amerikës, Ileriana Golli, Durrës.